Realisht jam në një fazë të jetës ku kam vendosur që mos të kundërshtoj asnjë njeri të cilën vendosi jetën e tij gjithmonë në garë me jetën e tjetrit. Ti mund të gëzosh edhe të thuash këtyre njerëzve, "O, shiko, kam blerë këtë makinën e re." Ta do dalin edhe të thonë, "Kjo makina ime është shumë herë më e mirë se sa kjo makina që paske marrë ti." Po mirë, më vlla, mirë, shumë mirë, bravo që paske makinë shumë herë më të mirë, kur të rritemi do blejmë edhe ne si makina jote. Shkova me pushime te ky vendi. A, ky vendi s'është gjë. Ky që kam vizituar unë është shumë herë më i mirë se sa ai që ke vizituar ti. E më mirë se s'ke shpikur vendin, qetësohu, qetësohu. Përgjigjja ime do jetë padyshim që është vendi më i bukur që mund të ketë parë ndonjëherë njeriu, ky vendi që paske parë ti. Pa lekta që duan të nxjerrin fëmijën e tyre gjithmonë më të bukurin, më të zgjuarin, më çapkënin. Jam shumë dakord që për çdo prind është fëmia i tij më i mirë. Nuk ka nevojë që ti thuash një prindi tjetër, "Shiko se ky fëmia im është më i bukur, më i zgjuar, më çapkën, më kështu, më ashtu." Faleminderit, mos na bëni reklam të fëmijëve, se kemi fëmijë tanë, ua bëjmë fëmijëve tanë reklama. Realisht, mbi të gjitha, këta njerëz më japin edhe shumë negativitet dhe më duket sikur më marrin shumë nga jeta dhe vendos që ndonjëherë as mos t'u kthej më përgjigje, jo më të merrem me ta. Nuk e kuptoni që në këtë vit që jetojmë është çdo gjë e prekshme dhe as nuk ka nevojë që të jesh në garë me tjetrin, që të harxhosh kaq shumë energji nga jeta jote, të vësh veten tënde në garë me jetën e tjetrit. Çdo njeri ka fatin e tij, do shpërblehet në bazë të punës së tij, ka qëllimet e tij në jetë. Nuk do të thënë që një njeri nuk po bën një gjë siç po e bën ti dhe është me patjetër gabim. Mësoni të respektoni vendimet në jetën e tjetrit se jo se ju pyet njeri, po për veten tuaj, që mos i fusni vetes siklete kote më pa, ju e dini, bëni si doni, ç'pun kam unë me ju. Unë mëngjesin tim super të shëndetshëm e bëra, do ta marr me vete në punë. Ju ndërkohë filloni mendoni pak për fjalët që sapo ju thash.